Apeli i prokuroris për pafajsin e gardistve më duket i drejt. Por për ekspertin ndotë Çardaku, mos të mendoj se neve jemi njerës të paft dhe nuk do të kërkojmë të drejtën tonë që më thot jo kishte ashkla në trupin e viktimës, jo ato ashkla që ka futur veta i. Do vi një dit jo do të gjim dhe këtë të drejt. Por pra besim të kjo qeveri, sa tjetë kjo qeveri, ne nuk kemi. Po nuk u shdukën këta, nuk ka për të nadali e drejta akur dhe nuk kemi besim se do nadali kjo e drejt. Unë si motër, dua të di çfarë krimi ka bërë vëllajti që mu vra në mes të bulevardit. Me duar në xhepa. Dua të më tregojnë krimin që ka bërë vëllajti. Çfarë ishte gjetur vëllajti në për xhepat në trup të tia. Që ma vran për vdekje në bulevard në Tiranë. Jemi shumë të prekur, shumë të indinjuar dhe me këto gjëra që po dëgjojmë neve po prekemi akoma më shumë. Na duket vetja si kur kemi humbur gjithçka.